Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë edicion informativ. Do ta nisim fillimisht me titujt kryesor. Papastërtia evidentohet nga kryeministri Rama si problem kryesor i këtij sezoni turistik. Ministri i Brendshëm Xhafaj përforcoi qëndrimin kur deklaroi se sezoni që po mbyllet ishte i qartë dhe i sigurt. Policia nuk bën të ditur asnjë detaj nga hetimet për sulmin në banesën e prindërve të gazetares Klodiana Lala dhe as fakti nëse ka ndonjë të dyshuar. Për hetimin është ngritur një grup i posaçëm me ekspertë të policisë dhe prokurorisë. Ende asnjë gjurmë nga Gzim Hysaj dhe Agron Mollaj, daje nip nga Shkodra të larguar nga shtëpia të zhdukur prej 10 ditësh tashmë. Grupi hetimor po pret tabulate telefonike për të zbardhur komunikimet e fundit të tyre. Administratori një pikë këmbimi valutor në Cerri ka rënë pre grabitjes me armë mëngjesin e kësaj të shtunë. Ngjarja u shënuar në qytet teksa kambisti po shkonte në punë me automjetin e tij. News24 dhe stafi i emisionit Shqiptarët për Shqiptarët denoncojnë abuzimin dhe mashtrimet e kryera nga persona të paautorizuar, të cilët kërkojnë ndihmë financiare në emër të tyre për të ndihmuar njerëz në nevojë. Ministri i Brendshëm i Italisë Matteo Salvini ka kritikuar Bashkimin Evropian, i cili është shprehur kundër dërgimit të emigrantëve afrikanë në Shqipëri. Salvini deklaroi prerë se propozimi i Tiranës do të zbatohet. Qindra antar të Kongresit Amerikan ndoqën ceremoni funebre për ish senatorin John McCain, i cili u nda nga jeta në moshën 81 vjeçare, ashtu siç ishte parashikuar presidenti Trump, nuk ishte i pranishëm. Vjojmë më gjërësisht me edicionin informativ, nuk ka asnjë të re nga hetimi për sulmin e 2 ditëve më parë në banesën e prindërve të gazetares Klodiana Lala. Policia nuk bën të ditur asnjë detaj nga hetimet dhe as nëse ka ndonjë të dyshuar për këtë ngjarje. Deklarohet vetëm fakti që për ngjarjen është ngritur një grup i posaçëm hetimor me ekspertë të policisë dhe prokurorisë. Teksa kanë kaluar më shumë se 48 orë nga sulmi me armë zjarri ndaj banesës së prindërve të gazetares së News24 Klodiana Lala, policia nuk bën të ditur asnjë detaj nga hetimet dhe as faktin nëse ka ndonjë të dyshuar. Policia bëri të ditur se në lidhje me këtë ngjarje është ngritur një grup i posaçëm hetimor me ekspertë të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, të drejtorisë vendore të policisë Tiranë në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Policia thotë se grupi hetimor ka kryer veprimet procedurale në vendin e ngjarjes dhe njësër veprimesh me metoda speciale të hetimit për të bërë të mundur zbardhjen e ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Policia e Tiranës ka sqaruar edhe një herë ngjarjen e ndodhur më 30 gusht, ndërsa thekson se po punohet me intensitet maksimal, por vetëm kaq. Ndërkohë, gazetarja Klodiana Lala ka dhënë dje dëshminë e saj në prokurorinë e Tiranës. Mësohet se ajo i ka qëndruar deklaratës se sulmi me armë mbi banesën e prindërve të saj është bërë për shkak të punës si gazetare, pasi ajo vetë dhe as familjarët e saj nuk kanë ndonjë konflikt tjetër. Ngjarja ngjalli pasiguri në vend dhe që nga presidenti i Republikës, kryeministri, kreu i opozitës, organizatat dhe emisionet e huaja në vend denoncuan ngjarjen dhe kërkuan që autorët të vihen përpara drejtësisë sa më shpejt. Të hënë në një sesion i ri parlamentar ku pritet që mazhoranca dhe opozita t'ju rikthehen debateve politike. Kthimi i ligjit për teatrin e ri nga presidenti i Republikës do të risjell përplasjen politike mes tyre, ndërkohë që është mbartur i pavotuar nga sesioni i kaluar ligji për magjistratët e rinj, ligj që gjithashtu ka krijuar ndarje të thellë mes palëve. Të 140 ligjvënësit i rikthejnë kësaj të hënë llogoreve politike në parlament. Pas 4 javëve të një armëkushtimit të detyruar për shkak të ndërprerjes së punimeve të parlamentit, të majtë të djathtë do të rinisin betejën politike në sesionin e 3 të legjislaturës së 9. Edhe pse seanca e së hënës proceduralisht është thjesht një takim mes deputetëve, ku do të njoftohen projektligjet e depozituara në kuvend dhe do të miratohet kalendari i punës, debatet nuk do të mungojnë. Ditët e para të punës së parlamentit në komisionet parlamentare do të karakterizohen nga përplasje të forta politike. 2 janë nismat të cilat do të kushtozojnë qëndrimin e palëve. Deputetët do duhet të diskutojnë mbi dekretin e presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili ktheu për rishqyrtim në kuvend ligjin për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, ligj që u kundërshtua me forcë nga opozita, por që u miratua vetëm nga votat e mazhorancës. Me shumë gjasa, shumica socialiste do të rrëzojë dekretin presidencial,
për t'i hapur rrugë më pas zbatimit të ligjit, ashtu siç eksponentët e saj kanë deklaruar edhe publikisht. Mjafton të krahasoj shkollën Kosova të vjetër me shkollën Kosova të re, për të hapur vizionin e tyre se çfarë potenciali ka që në vend të një teatri të vjetër të rënuar, ne të kemi një teatr të ri dhe besoj për të gjithë ata që kanë prekur me dorë dhe kanë parë punët në Tiranë, nuk mund të thonë dot mos ma prek atë. Gjërat ndryshojnë kur i prek me dorë, kur vë dorë. Një tjetër nismë që do të hidhet në votim në seancë është ligji për magjistratët e rinj, që synon plotësimin e vendeve vakante në sistemin e drejtësisë, nga të shkarkuarit për shkak të vetingut. Projekt ligji kërkon votën e të paktën 84 deputetëve, numër të cilin mazhoranca nuk e zotëron. Përgjatë javëve të fundit të korrikut, para mbylljes së sesionit të kaluar, socialistët u arvatën të merrnin mbështetje të paktën nga ish aleatët e LSI-s, por si ja dolën dot të gjenin emëruesin e përbashkët me ta. Vendimi i parë, cilin duhet votojmë së bashku, bashkë me Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, është pikërisht mundësimi i pranimeve të reja në shkollën e magjistraturës. Prioritet në sesionin e ri do të jetë edhe reforma zgjedhore, e cila kërkon konsensus politik. Mazhoranca nga njëra anë kërkon me ngulm ligjërimin e votimit të emigrantëve në votime, ndërkohë që opozita ka ngul në zbatimin e votimit dhe numërimit elektronik në zgjedhje. Nuk ka asnjë pakt me Partinë Socialiste dhe nuk do të ketë asnjë pakt me Partinë Socialiste për reformë zgjedhore para se ne të japim përgjigje dhe zgjidhje politike katastrofës në cilët gjenden vendi. Socialistët rëndësi kanë dhënë edhe depolitizimit të administruesve të zgjedhjeve, por pa specifikuar nëse do të përqendrohen vetëm në komisionet e niveleve të dyta të treta, apo do të kërkojnë shtrirjen edhe në kupolën drejtuese të procesit, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. E hëna pritet të karakterizohet nga debate mes palëve, duke u bërë një pasqyrë e asaj çka do të ndodhë në muajt e ardhshëm të këtij sesioni parlamentar. Nga Vlora, kryeministri Edi Rama foli me kënaqësi për ecurinë e këtij sezoni turistik, duke evidentuar si problem pa pastërti në territorin e vendit, por ai kërkoi të kalohet në një fazë më të avancuar të kontrollit të akseve rrugore. Ministri i Brendshëm Xhafaj përforcoi deklaratat e kryeministrit kur foli për uljen drastike të aksidenteve në rrugë dhe rritjen e qetësisë dhe sigurisë. Kryeministri Edi Rama i dha vlerësim thuajse maksimal sezonit turistik që është në mbyllje. Nga Vlora i foli për rritje të numrit të turistëve, të cilët deri në fund të vitit parashikohet të arrijnë në 6 milion. Rama vlerësoi me pozitivitet hapësirat e reja të krijuara për turizmin, jo vetëm atë të plazhit. Shqetësim kryesor i kreut të qeverisë mbetet pastërtia. Problemi ynë kryesor jemi ne. Nuk janë as në fund të ditës strukturat dhe infrastrukturat, jemi ne. Ne, patriotët, që jemi gati t'i vëm flakën një flamuri të huaj, apo jemi gati që të ngrihemi të gjithë në këmbë me një birë në dorë dhe të shkojmë blinët e shehi Skënderbej kur fiton skuadra kuqezi. Ne jemi ata që hedhim mbeturinat ku t'na vi radha. Maksimalisht është vlerësuar nga shefi i ekzekutivit edhe siguria. Ngjarjen e Selenicës, ku vran 8 persona, kryeministri konsideroi si një moment të veçuar, nëse bëhet një paraleli me të shkuarën. Dhe patjetër që çdo vrasje është një lajm i keq që sjell vërtet shqetësim. Por nëse shikojmë se nga vim nuk ka të krahasuar, po mbase është bërë gjithmonë më e panevojshme që të bëjmë krahasime me çfarë ishim. Se të gjithë e dinë që s'ka të krahasuar. Edhe për ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj, siguria jo vetëm në plazhe, por në të gjithë territorin e vendit ka qenë maksimale. Është një rezultat pozitiv, nga pikpamje kemi gati rreth 100 aksidente më pak dhe një ulje të ndjeshme të numrit të aksidenteve me pasojë. Natyrisht, duke dhënë këto shifra, dua të them se kjo është një çështje ku ne nuk jemi të kënaqur, përkundrazi, pavarësisht përmirësimeve që kemi bërë, jemi të vetëdijshëm se ka shumë për të bërë, qoftë nga pikpamja e përmirësimit infrastrukturor të rrugëve, por dhe nga pikpamja e menaxhimit të trafikut. Gjatë takimit në Vlorë, ku bëri bilancin e sezonit turistik,
Kryeministri Rama tha se do të vjojnë investimet në zgjatimin e lungomares nga zona e ujit ftohtë deri në Orikum. Ai premtoi se vitin e ardhshëm do të nisin punimet për ndërtimin e fushës sanitare të Vlorës. E po ashtu, premtoi se në 2019 do të mundësohet kalimi në një pjesë të bypassit të Fierit. E premtja shënoi mbylljen e mandatit 4 vjeçar të detyrës në Shqipëri për ambasadorin e Bashkimit Evropian Romana Vlautin. Me këtë rast, Vlautin përsolli një mesazh për Shqipërinë dhe shqiptarët, teksa thotë se ndihet mirënjohëse që pati mundësinë për të punuar në të mirë të Shqipërisë. Vlautin shpreh se vendi po ecën qëndrueshëm drejt Bashkimit Evropian. Unë mund t'ju uroj veç fuqi dhe vendosmëri për të arritur këtë qëllim sa më shpejt. Për mua ka qenë dhuratë e çmuar ta ndaj jetën me njerëz të mirë, edhe ta kisha Shqipërinë shtëpi për 4 vitet e fundit. E mbyll mesazhin e saj Vlautin. Ende asnjë gjurmë nga Gzim Hysaj dhe Agron Mollaj. Daje nip nga Shkodra të larguar nga shtëpia e të zhdukur prej 10 ditësh. Grupi hetimor po pret tabulante telefonike për të zbardhur komunikimet e fundit të tyre. Policia dhe prokuroria e Shkodrës po presin ardhjen e tabulateve telefonike për të parë se cilat janë telefonatat e kohëve të fundit të shtetasve Gzim Hysaj, banues në Postrib në Shkodër, dhe Agron Mollaj, banues në fshatin Dobraç të njësisë Rrethina në Shkodër. Këta 2 persona që nga mbrëmja e 23 gushit rezultojnë të zhdukur. Familjarët e tyre kanë bërë denuncim në polici me njëherë pas ikjes së tyre nga banesat vetëm pas pak orësh, duke qenë se janë alarmuar sepse familjarët e tyre nuk janë rikthyer në banesë. 2 bashkëshortet e të 2 personave të zhdukur kanë bërë denuncim në polici duke treguar gjithçka që ata dinë. Deri në këto momente, pas kaq ditësh, ende nuk ka asnjë pistë në lidhje me zhdukjen e këtyre 2 personave. Familjarët, por dhe policia, pas 10 ditësh nga zhdukja e tyre, nuk kanë ende asnjë lloj informacioni se ku mund ndodhen shtetasit Gzim Hysaj dhe Agron Molla, apo se çfarë mund të ketë ndodhur me ta. Pavarësisht kërkimeve të shpeshta të policisë, kudo në Shkodër, por edhe në vende të tjera, apo dhe interesimit të gjithë efektiveve, ende nuk është arritur të bie në gjurmët e tyre. Administratori i një pike e këmbimi valutor në Cerrik ka rënë prej grabitjes me armë mëngjesin e kësaj të shtune. Ngjarja u shënua në qytet teksa kambisti Angela shkonte në punë me automjetin e tij. Sapo ai doli nga mjeti, një person në kërcënimin e armës rrëmbeu paratë që kambisti kishte në pjesën e përparme të makinës. Sipas administratorit të pikës së këmbimit valutor, grabitësi mori atij 1.4 milion lek. Policia ka nisur hetimet dhe po kqyr kamerat e sigurisë në zonë për të hetuar edhe për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje. Gjykata e Tiranës lë në burg 61 vjeçarin Qeriako Nakuçi, i cili kishte abuzuar për 16 vite me radhë me vajzën e tij, e cila pas denoncimit dhe arrestimit të tatit është strehuar në një qendër për vajzat e dhunuara dhe të trafikuara. Ngjarja monstruoze u zbulua pasi e abuzuara vajza 25 vjeçare ju drejtua për ndihmë policisë së kryeqytetit ku rrëfeu se që prej moshës 9 vjeçare në mënyrë të vazhdueshme jati kundër dëshirës së kësaj kishte abuzuar seksualisht me të. Duket se drama e vajzës nisi fill pas divorcit të prindërve të saj, ndërsa 3 fëmijët qëndruan me tatin. Ndonse për vite me radhë viktima e abuzimit, vajza gjeti guximin vetëm pasi disa murgesha mësuan fakte tronditse dhe shtyn të kërkonte ndihmën e autoriteteve. 25 vjeçaria ka rrëfyer gjithçka tek murgeshat, madje edhe se si në moshën 19 vjeçare kishte mbetur shtatzën me baban e saj dhe kishte abortuar fëmijën. Por frika dhe kërcënimet nga jati kishin ndikuar që vajza të heshte. Nga ana e tij, 61 vjeçari ka pranuar gjithçka në polici. Ndaj tij rëndojnë 3 vepra penale, ajo e marrëdhënieve seksuale ose homoseksuale me personat në familje, marrëdhënie seksuale me të mitur si dhe dhuna në familje. 2 vajzat pa autorizuara mashtrojnë duke kërkuar para në emër të emisionit Shqiptarët për shqiptarët. Vajzat që shihni në foto janë parë këtë të shtunë në Bregdetin e Jalës duke kërkuar ndihmë financiare për operimin e një fëmije 8 muajsh. Denoncimi është bërë nga gazetarja Ola Bruko, e cila është një herësh edhe moderatorja e emisionit Shqiptarët për shqiptarët, sezoni i ri të cilit pritet të rinisë së shpejti në News24. Me apelin që qytetarët mos bien pre këtij mashtrimi, Elvis Naçi dhe News24 ju kërkojnë organeve kompetente të ndërhyjnë për t'i dhënë fund mashtrimit.
Shqiptarët për shqiptarët do të rifillojë misionin për të ndihmuar të tjerë persona apo familje në nevojë, por gjithmonë në logon e televizionit News24. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka bllokuar 55 ton miell gruri nga Kosova dhe Serbia në pikën e kalimit kufitar të Morinës. Mielli rezultoi me nivelin e proteinës më të ulët se norma e lejuar për prodhim buke, si dhe nuk përputhej me dokumentacionin shoqërues. Aku bllokoi edhe një sasi mishi në fier të pacertifikuar dhe pa vullt të veterinerit. Në kuadër të masave të përforcuara për sigurinë dhe cilësinë ushqimore të produkteve që importohen, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka bllokuar një ngarkesë prej 55 ton miell gruri. Gjatë kontrollit të ushtruar në pikën doganore të Morinës, u evidentuan 2 subjekte që do të fusnin në vend miell me origjinë nga Kosova dhe Serbia. Konkretisht, për ngarkesën 30 ton miell gruri nga Kosova, pas analizave të kryera, ky produkt rezultoi me nivelin e proteinës më të ulët se e deklaruar në dokumentacion dhe më i ulët se norma e lejuar për prodhim buke. Ndërsa për ngarkesën 25 ton miell gruri nga Serbia, produkti nuk ishte përputhshmëri me dokumentacionin shoqërues. Për më tepër, niveli i proteinës të deklaruar në raport analizë ishte i ndryshëm nga ai që shënohej në ambalazh. Menjëherë, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit bllokoi ngarkesën me sasi 55 ton, bazuar në legjislacionin në fuqi dhe do të ndjek procedura doganore për kthimin në origjinë. Gjithashtu, Aku ka bllokuar një sasi mishi të pacertifikuar që tregtohej në Divjak dhe Fier. Gjatë muajit të fundit janë sekuestruar rreth 3 kuintal mish që tregtohej në njësitë e shitjes në Fier dhe Lushnje pa certifikat dhe në mungesë të vulës veterinare. Përveç sekuestrimit të mishit, subjekte tregtare janë ngjobitur me nga 100.000 lek. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit inkurajon qytetarët të denoncojnë çdo rast therrjeje apo tregtimi jashtë standardeve të mishit për të parandaluar çdo tentativë abuzimi. Përfundimi i punimeve në aksin Lim-Pogradec pas pastrimit të vijës së liçenit nga ndërtimet e ka transformuar tërësisht zonën. Rruga sipas standardeve europiane dhe tashmë ndriçuar ju ofron banorëve dhe përdoruesve të saj më shumë komoditet e siguri. Përfundojnë punimet për aksin Lim-Pogradec. Gjatë përurimit të këtij aksi me gjatësi prej 16.5 km, Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri tha se pastrimi i vijës së liçenit nga ndërtimet paleje ka sjellë një transformim të zonës. Po të kthejmë kokën para 4 vjetësh, kjo pamje e liçenit, pra mbi 16 km, ka qenë totalisht tjetër. Një rrugë e ngushtë, e shkatruar dhe një liçen tërësisht i zënë nga ndërtime paleje. Rruga e kategorisë C1 është e pajisur me të gjitha elementet e sigurisë rrugore, dekorative dhe ndritshëm. Një rrugë me të gjitha elementet e sigurisë rrugore, me elementet dekorativ, ndriçim dhe një trotuar, që është një projekt goxha i veçantë për shkak të liçenit si pasuri që kemi ne. Për turistët dhe banorët e zonës, ky investim përveç se ofron mundësi shëtitje gjatorëve të pasdites dhe darkës, krijon edhe më shumë siguri për qarkullimin e tyre. Nëse më parë banorët ndiheshin të friksuar për të qarkulluar në orët e vona të darkës për shkak të errësirës, ata tashmë mund të ecin në trotuarin e ndërtuar deri në Pogradec. Nuk ka fjalë. Është një gjë e rrallë. Shtatorja të ecësh në këtë kohë, të mund të ecë të shtypni makinat, me fjalë, nuk mund të ruheshe kudo që të shkelni. Mirëqenia, rruga, gjithçka është një plus për banorët, rritet vlera e pronës. Pas këtij investimi, punimet do të shtrihen tek tuneli panoramik në hyrje të qytetit të Pogradecit. Në këtë pikë projekt kanë përfunduar segmentet rrugore ndërmjet gjysmë tuneleve, si dhe 85% e punimeve ndërtuese të strukturave. Ministri i Brendshëm i Italisë, Matteo Salvini, ka kritikuar Bashkimin Evropian, i cili është shprehur kundër dërgimit të emigrantëve afrikanë në Shqipëri. Salvini deklaroi prerë se propozimi i Tiranës do të zbatohet. Më herët, Bashkimi Evropian kërkoi që emigrantët afrikanë të vendosin vetë nëse dëshirojnë të dërgohen në Shqipëri. Ministri i Brendshëm italian Matteo Salvini ka kritikuar përpjekjen e Brukselit për të penguar Italinë të dërgojë emigrant afrikan nga brigjet italiane drejt Shqipërisë, pasi vendi ynë ofroi që t'i vinë në ndihmë Romës duke marrë 20 emigrant nga Eritrea, të bllokuar në një anije prej disa ditësh.
Duke folur në një tubim në Padova, ministri i brendshëm italian u zotua se do të injorojë direktivat e Brukselit që kërkon që emigrantët të zbarkojnë në Itali. Politikani i cili njihet për qëndrimet e tij euroskeptike deklaroi se pavarësisht kundërshtimeve të Bashkimit Evropian për një marrëveshje bashkëpunimi mes Italisë dhe Shqipërisë për emigrantët, ai do ta vënë në zbatim propozimin e Tiranës. Salvini deklaroi se gjatë këtyre 20 viteve ne ishim mësuar me faktin se emigrantët po vinin në Itali nga Shqipëria. Per la prima volta dopo 20 anni si è riusciti a mandare degli immigrati dall'Italia all'Albania. Për herë të parë pas 20 vjetësh kemi arritur që të dërgojmë disa emigrant nga brigjet e Italisë drejt Shqipërisë, por Europa nuk e pëlqen këtë. Europa tha jo. Bashkimi Evropian deklaroi se ne mund t'i dërgojmë emigrantët në Shqipëri në marrëveshje me qeverinë e Shqipërisë, vetëm nëse emigrantët bien dakord që të dërgohen atje. Në teori këta njerëz po largohen nga lufta, por kur vinë këtu ata duan të zgjedhin edhe hotelin ku dëshirojnë të qëndrojnë. Nëse Shqipëria dëshiron të mirëpres ata, atëherë do të dërgohen atje dhe pikë. Të mërkurën, Natasha Bertozë, dhënëse e Komisionit Evropian, tha se për shpërndarjen e emigrantëve në rast të një marrëveshje dypalqe mes një vendi antar të BE-s dhe një vendi të tretë, në këtë rast të Shqipërisë, nevojitet edhe konsensusi i emigrantëve.